Pak derit para pak qas është ka përfunduar mbledhja e kryesisë së kuvendit në kryesim të kryetarës Vjosa Osmani, ndërkaq para do thot më një herë pas kësaj ka ndodhur një ka nisur një takim mes kryetarës së kuvendit dhe kryetarëve të komisioneve të ndryshme parlamentare do thot këtu në kuvend. Në paraqitjen e saj para medieve krye parlamentare Vjosa Osmani foli në detaj rreth asaj se çka mendojnë partnerët e koalicionit, më saktësisht Lidha Demokratike e Kosovës dhe Lëvizjeve të Vendosur, se mbi idenë që është paraqitur mbrëm nga kryeministri Albin Kurti për heqjen e tarifës do thot baz duke filluar nga 15 marsi do thot për heqjen e lëndës së parë do thot tarifës 100% dhe më pas sipas planit të Kurtit me 1 prill 100% do të hiqet fare krejt, por kjo duke kushtuar me mirësjelljen e Serbisë ndaj Kosovës. Kryetaria e kuvendit të tha se pak a shumë pajtohet me partnerin e koalicionit kryeministrin Kurti për këtë, mirë po ajo kur është pyetur më sakt rreth idesë reciprocitetit, të cilët po ashtu shefët e Bashkuarët e Amerikës e kanë thënë se si mas nuk duhet të ekzistojë pas heqjes së tarifës 100%, ajo ka thënë se ka pranuar se ka do të thotë një dallim të madh mes dy partnerëve të koalicionit Lëvizjes së Vendosjes dhe Lidhjes Demokratike të Kosovës, duke thënë se një ide për reciprocitet e ka Isa Mustafa, kryetari i LDK-s, ndërkaq që idenë tjetër për reciprocitet e ka paraqitur kryetari i Lëvizjes së Vendosjes, një herësh kryeministri i Kosovës Albin Kurti në konferencën e mbrëmshme. Për pas kësaj, zonja Osmani ka thënë se si pas saj, ndonëse nuk ka paraqitur diçka të sakt si burim të informacionit, ka thënë se shumica kosovarve përkrajnë heqen e tarifave 100% ndaj malrave të Serbisë dhe se si pas saj, me këtë heqen e kësaj masi, për pas që zbutet, do të thëtë qështja e zhvillimit, rritet qështja e zhvillimit ekonomik, pashtu edhe si pas Osmani të mbahen afër partnerët ose aleatet e Kosovës, si që janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian. Përpos kësaj, përpos zonës Osmani, ka folur edhe qefi grupit parlamentar të Aleancës për Armërinë e Kosovës, Daud Haradina, i zotria Haradina i tha se do të të hënën me iniciativën e tyre kuvendin orën 11 shkon në një seancë të jashtëzakonshme ku do të flitet kryekëput për tarifën 100%. Kjo për shkak se sipas Haradinajt është një farë lloji e tradhtisë kombëtare që ka bërë kryeministri Kurti kur mbrëm vendosi që sipas ta paraqet planin për tërheqjen një herë të pjesëshme dhe më pas të përgjithshme të tarifës. Po ashtu, Daud Haradinaj ka përremruar se mund të ketë edhe protesta. Këto janë zhvillimet e fundit nga kryesia.